Është bërë në një mbledhje me për çfarë shumë është bëhet fjalë. Me e kanë kapur 2 miliardë që na bojë abuzimet në për këto që janë bërë apo. Kush është marrë me anë punë, thuaj. 2 milion euro janë kapur, me 2-3 milion euro janë kapur gjyqtar të caktuar. Imagjino se sa. Dhe bëhet fjalë vetëm për pasuritë që ka konstatuar ILDKP-ja. Po pasuritë tjera që janë jashtë, që ILDKP-ja nuk ka kapacitete për t'i gjurmuar. Pavarësisht se këto i thonë, japin çdo ditë, çdo vit rekomandim që ti duhet t'i ndjekish pasuritë e këtyre rezultateve të lartë jashtë tjetër. Unë kam dëgjuar por nuk ka kapacitete. Për gjyqtarë që kanë blerë dhe hotele në Venecia dhe në Milano, dhe janë hotele që kushtojnë miliona euro, no? Sëse blenë do të një hotel në Venecia, Fort Collai. Tani zërat janë për investime që nga Londra, në offshore, në Itali dhe gjithandej. Por, ka dhe dyshime sigurisht për hotele në Bregdet, që janë emër të gjyqtarëve, por që i kanë kaluar formalisht në emër të personave të tjerë,